Kabineti i zëvendës kryeministres për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska deri më tani ka iniciuar 3 procedura lidhur me keqpërdorime nga ana e funksionarëve. Në intervistë për MIA, zëvendës kryeministria Gërkovska potencoi se për dy tashmë ekziston dyshim i bazuar për parashtrim të paraqitjes penale. Ndërsa rasti i tretë është parashtruar para një kohe dhe bëhet fjalë për rast të madh dhe voluminos, për shkak nuk pret deri në fund të vitit të ketë epilog nga ana e organeve hetuese. Zëvendës kryeministria nuk zbulon për cilat raste dhe për kë bëhet fjalë, por thekson se po veprohet në mënyrë të paanshme, pa marrë parasysh se për kë bëhet fjalë nëse kabineti merr informata për keqpërdorim. Unë jam i thare prezumimit të pafajsisë dhe ndjekjes legale të ngjarjeve. Është me rëndësi se ne si kabinet dhe është mirë që qytetarët ta dinë se veprojmë dhe nëse marrim informacione të cilat na udhëzojnë se është e mundur të ketë keqpërdorim të caktuar të zgjidhjeve ligjore, të procedurave të caktuara, se vendosin në mënyrë të paanshme, padallim se për kë bëhet fjalë, nëse është ministër në qeveri, drejtor në institucion publik. Gërkovska tha se me rëndësi është nëse ka ndonjë bazë për keqpërdorim të mundshëm që më tutje u apërcjellin institucioneve kompetente. Sidoqë të jetë, për ne nuk është fare me rëndësi, por me rëndësi është vetëm nëse ka ndonjë bazë për keqpërdorim të mundshëm që më tutje u apërcjellim institucioneve kompetente. Dhe si feedback nga ana e tyre kemi marrë se për dy prej tyre ekziston bazë për iniciimin të procedurës penale. Rasti i tretë është mjaft i madh. Ta shpejt e parashtruam dhe prandaj nuk presim deri në fund të vitit të kemi ndonjë epilog. Ndërkaq, kryeministri Dimitar Kovacevski, sa i përket kësaj çështje, tha se Gërkovska është e pavarur në punën e saj, sepse është në pozitë nga e cila praktikisht kujdeset për koordinimin e disa aspekteve, nga sundimi i ligjit, digitalizimi, përmisimi i proceseve, ofrimi i shërbimeve më të mira për qytetarët dhe përmisimi i punës organeve inspektuese, si dhe puna e saj ka të bëjë me të gjithë zyrtarët. Ndërsa lideri i VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski i bëri thirrje zëvendës kryeministres përgjegjëse për politika për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska që publikisht i deklaroi emrat e zyrtarëve për të cilët janë nisur procedurat për keqpërdorime. Mickoski theksoi se Gërkovska nuk duhet të spekuloj, sepse nuk është serioze, por të thotë emrat e zyrtarëve të dyshuar sepse sipas tij çdo gjë tjetër është defokus nga esenca e vërtetë.